Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mbaj në sekret, këto janë benefitet e kafes për një shëndet më të mirë. Kafeja është një nga pijet më të njohura në të gjithë botën dhe numri një nga përfitime shëndetësore që ajo ofron. Fal niveleve të larta të antioksidantëve dhe lëndurave ushqyese të dobishme, gjithashtu, duket mjaft e shëndetshme për organizmin, nëse merret gjithmonë brenda normave. Studimet tregojnë se persona që konsumojnë kafe rrezikojnë shumë më pak nga disa sëmundje të rënda. Por cilat janë përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i kafes? Kafeja është burimi më i madh i antioksidantëve në dietën perëndimore. Kafeja është e pasur me antioksidantë fuqishëm dhe shumë njerëz marrin më shumë antioksidues nga kafeja sesa nga frutat dhe perimet. Kafeja, nëse konsumohet brenda normave, mund t'ju ndihmojë të jetoni më gjatë. Disa studime tregojnë se pirja e kafes do të përmirësojë shëndetin tuaj, duke i bërë konsumatorët e saj të jetojnë më gjatë dhe të kenë një rrezik më të ulët të vdekjeve të parakoshme. Kafeja nuk shkakton sëmundje të zemrës dhe mund të ulë rrezikun e goditjeve në tru nëse e përdorni brenda normave. Kafeja mund të shkaktojë rritje të butë të presionit të gjakut, e cila zakonisht zvogëlohet me kalimin e kohës. Pirësit e kafes nuk kanë një rrezik në rritje të sëmundjeve të zemrës dhe kanë një rrezik më pak në uljen e goditjeve në tru. Kafeja mund të ulë rrezikun e disa lloje të sëmundjeve. Sëmundjet e mëlçisë dhe ai kolorektal janë shkaqet e treta dhe të katërta kryesore të pasojave nga sëmundjet në të gjithë botën. Pirësit e kafes kanë një rrezik më të ulët të prekjes nga këto sëmundje. Kafeja ul depresionin dhe ju bën të ndjeni më të lumtur. Kafeja duket se ul rrezikun e shfaqjes së depresionit dhe mund të zvogëlojë në mënyrë dramatike rrezikun e vetvarrjeve. Kafeja mund të mbrojë edhe mëlçinën tuaj. Personat që pinë kafe kanë një rrezik shumë më të ulët të cirozës, e cila mund të shkaktohet nga disa sëmundje që preken mëlçinë. Kafeja mund të ulë rrezikun e Parkinsonit. Personat që konsumojnë kafe deri në 60% kanë më pak rrezik për të prekur nga sëmundjet e Parkinsonit, çrregullimi i dytë më i zakonshëm i neurodegeneratorëve. Mund t'ju ndihmojë nga sëmundjet e Alzheimerit dhe demenca. Persona që pinë kafe ka një rrezik shumë më të ulët për të prekur nga Alzheimeri, që është një shkak kryesor i demencës në të gjithë botën. Mund të ulë rrezikun nga diabeti tip 2. Disa studime vëzhguesi tregojnë se persona që konsumojnë kafe ka një rrezik shumë më të ulët të diabetit të tip 2, një gjendje më të rëndë që prek miliona njerëz në të gjithë botën. Kafeja përmban lëndë ushqyese thelbësore. Kafeja përmban disa lëndë ushqyese të rëndësishme, përfshirë riboflavinën, acidin pantenoik, mangan, kalcium, magnez dhe niacin. Kafeja mund të përmirësojë në mënyrë drastike performancën fizike. Kafeina mund të rrisë nivelet adrenalinës dhe të çlirojë acide natyrore nga indet tuaja yndyrore. Kjo gjithashtu çon në përmirësim të dukshëm të performancës fizike. Mund t'ju ndihmojë të digjni dhjamin. Disa studime tregojnë se kafeina mund të rrisë digjen e dhjamit edhe gjithashtu të ritmin e metabolizmit. Mund të përmirësoj nivellet e energjisë dhe t'ju bëjë më të zgjuar. Kafeina blokon një neurotransmetues frenues në trurin tuaj, që shkakton një efekt stimulues. Kjo përmban nivellet të yndyrave të energjisë, gjendje shpirtërore edhe aspektet të ndryshme të funksioneve të trurit. Prandaj është e rëndësishme të përfshini kafen në regjimin tuaj ushqimor dhe të përfitoni nga vlerat e saj, por kjo nuk do të thotë se duhet të teproni me përdorimin e madh të saj, pasi si çdo përbërës tjetër edhe kafja, nëse teprohet, mund të shkaktojë efekte anësore në shëndet. Prandaj përdorimi më i mirë që do t'i bëni është ta konsumoni edhe atë brenda normave në mënyrë që e shëndeti juaj të përmirësohet. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Për kundër asaj që mund të keni dëgjuar për kafen, ajo ka shumë benefite për shëndetin tonë, mjafton që ta përdorni atë si duhet, në mënyrë që të përfitoni në maksimum nga vlerat e saj. Kafeja është e pasur me antioksidant, duke reduktuar kështu rrezikun e shumë sëmundjeve. Megjithatë, ajo gjithashtu përmban kafein,
një nxitës që mund të shkaktojë probleme shëndetësore. Kafeja është e pasur me minerale të shumta siç janë vitamina B, vitamina B2, B5, B1 dhe B3, mangan, kalium, magnez dhe fosfor. Në të vërtetë, dieta tipike perëndimore sigurojnë më shumë antioksidant nga kafeja sesa nga frutat dhe perimet e tjera të kombinuara. Kafeina blokon funksionin e një neurotransmetuesi frenues i quajtur adenozin. Duke blokuar adenozinën, kafeina arrit aktivitetin në trurin tuaj dhe liron neurotransmetues të tjerë si noradrenalina dhe dopamina. Kjo zvogëlon lidhjen me ju dhe ju bën të ndiheni më të vëmendshëm. Studimet kanë treguar se personat e cilët konsumojnë kafe janë deri në 60% më pak të rrezikuar nga sëmundjet e Alzheimerit. Parkinsoni është sëmundja e dytë më e zakonshme neurodegenerative dhe shkakton vdekje të neuroneve dopamin që gjenden në tru. Diabeti tipi 2 karakterizohet nga nivelet e larta të sheqerit në gjak për shkak të rezistencës ndaj efekteve të insulinës. Kjo sëmundje zakonshme është rritur 10 herë për disa dekada dhe tani ndikon rreth 300 milion njerëz. Mirpo studimet e fundit tregojnë se konsumimi i kafes mund të zvogëlojë rrezikun prej 23.67% të zhvillimit të kësaj gjendje. Depresioni është çrregullim mendor dhe çon një cilësi të reduktuar të ndjeshme të jetës. Në një studim të Harvardit, njerëzit që pinë kafe kanë qenë 20% më pak të rrezikuar nga prania e depresionit. Në një periudhë të tre studimeve, njerëzit që pinë 4 ose më shumë gota me kafe në ditë kishin 53% më pak gjasa për të kryer sëmundje të rënda. Konsumimi i kafes mund të shkaktojë ankth, gulçime në zemër, madje sulm paniku. Nëse jeni i ndjeshëm ndaj kafeinës, shmangini krejtësisht konsumimin e saj. Një tjetër efekt anësor i padëshiruar i pirjes së kafes është edhe prishja e gjumit. Nëse ajo të zvogëlon cilësinë e tij, mos e konsumoni atë përpara se të shkoni për të fjetur, pasi në këtë mënyrë do ju lërë pa gjumë dhe do shkaktoj edhe probleme të tjera si pasojë e pagjumësisë. Kafeina gjithashtu mund të ketë efekte direkte në rritjen e presionit të gjakut, edhe pse këto zakonisht zhduken në përdorim të rregullt. Mund gjithashtu të vazhdojnë rritjet e larta të presionit të gjakut me 1 deri në 2 pikë. Një çështë tjetër me kafeinën është se mund të çojë edhe në varësi të saj. Kur njerëzit konsumojnë rregullisht kafeinë, ata bëhen tolerant ndaj tij. Mirëpo, edhe heqja dorë nga kafeina shkakton dëmtime të veta. Fillon të shfaq simptoma të tërheqjes, të tilla si dhimbje koke, lodhje dhe nervozizëm, dhe gjendje kjo që mund të zgjasë edhe në disa ditë. Përveç ujit, kafja dhe çaji janë pjetë më të pëlqyera dhe më të përdorura nga konsumatorët. Të dyja këto produkte janë shoqërues të mirë të shoqërisë, por përbërësit e tyre kanë edhe shumë vlera për shëndetin. Gjatë stinës së verës, ka shumë persona që i preferojnë të ftohta, ndërsa i marrin një lloj. Përveç shijes që kanë këto dy pije, ato punojnë edhe si mbrojtje të mirëfillt për organizmin tonë. Deri para disa kohësh, mendohej se personat që vuanin nga sëmundjet e zemrës nuk duhet të konsumonin kafen për sa i përkeqësonte gjendjet e tyre. Por në studimet serioze mjekësore të viteve të fundit, rezulton se personat që pinë deri në 3 filxhan kafe në ditë parandalojnë krijimin e kalcifikimeve në enët e gjakut. E njëjta gjë vlen edhe për 3 filxhan çaj me kafeinë, qoftë ky i ngrohtë ose i ftohtë, por këtu bëjnë përjashtim personat që nuk janë tolerant ndaj kafes. Ishemia, ky komplikim ndodh kur një pjesë e trurit nuk arrin të furnizohet me gjak dhe konsumimi i sasive me kafe ose çaj ul mundësinë që kjo të ndodhë. Të dhëna tregojnë se kafeja ul inflamacionin dhe kontrollon nivelet e sheqerit në gjak, ndërsa nëse pini çaj të zi, ju mbani nën kontroll presionin e gjakut, duke parandaluar kështu ishemin. Diabeti, si çaja ashtu dhe kafja, lidhen me uljen e rrezikut për shfaqjen e kësaj sëmundje. Më e mira është që të pini dy pije, të kombinuar pa ëmbëlsues. Kafeja përmban disa antioksidant që mbajnë nivelet e sheqerit në trup të ekuilibruar dhe të qëndrueshme, ndërsa antioksidantët që ndodhen te çaji ndihmojnë në trupin të shpërbëjë sheqerin dhe të përthith nga ushqimet e pijeve të ndryshme. Mëlçia është një tjetër organ që përfiton nga konsumimi një filxhan kafe ose çaji. Nëse pini 3 filxhan në ditë, kjo tregon se ulet rreziku i shfaqjeve të sëmundjeve të mëlçisë, siç është ciroza.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë të tuaj.